Liderët e grupit të Kumanovës, të cilët janë në paraburgim, kanë zgjedhur që të heshtin para prokurorisë publike me arsyetimin se nuk u janë prezantuar dëshmit për veprat për të cilat ngarkohen, transmeton Fokus. Sipas tekstit në javoren Fokus, kushtuar ngjarjeve të 9 dhe 10 majit, në të cilën humbën jetën 8 policë dhe 10 pjesëtar të grupit, të dyshuarit përgatiten që ta tregojnë historinë edhe për ngjarjet që i kanë paraprit gjatë derdhjes. Nga ana tjetër, mos prononcimi i tyre ka ardhur edhe nga përpjekja që ata të përgatisin verzionin e tyre për ngjarjen me qëllim që në gjykat të bëjnë rikonstruimin e ditëve para aksionit, gjatë aksionit, por edhe të përmendin personat përgjegjës që i kanë mashtruar të marrin pjesë në këtë skenar nëse ekziston një i tillë. Duke ju referuar antarëve të familjeve të dyshuarve për ngjarjet e Kumanovës, Fokus shkruan se ata do të synojnë të tregojnë se i gjithë ky rast është konstruksion, por edhe se kanë kontaktuar me nënpunës të Drejtorisë për Siguri dhe Kundërzbulim dhe kreun politik në Maqedoni. Disa nga familjet kanë thënë se shumica e grupit konsiderojnë se janë viktima të një plani të huaj. Me fjalë të tjera, sipas verzionit të tyre, ata kanë qenë të angazhuar për incidente të vogla si ai në Goshinc, por jo të konfrontohen me policinë. Javorja u jep hapësirë edhe 2 policëve maqedonas që ishin arrestuar si pjesë e grupit të armatosur. Tek ta dorezat e parafinës kanë rezultuar negative. Sipas Fokusit, ata me siguri do të ndiqen se kanë ndihmuar grupin. Në tekst përkujtohet edhe në disa dilema që dolën në opinion pas ngjarjeve të Kumanovës dhe që mbetën pa përgjigje në opinion. A është numri i madh i policëve të vrarë rezultati i aksionit ose skenarit keq të planifikuar? Cila ka qenë forma e kontakteve ndërmjet personave nga Agjencia e Inteligjencës me pjesëtarët e grupit? Përgjigje për të gjitha këto pyetje, sipas Fokusit, me siguri do të japë së paku njëra nga palët në këtë ngjarje.